Doni... Shefi i diplomacisë shqiptare Ditmir Bushati ka deklaruar se në raport me statusin e Jeruzalemit, Shqipëria ndan të njëjtin qëndrim me Bashkimin Evropian. Përballë akuzave të opozitës, se ambasadori ynë në konferencën islamike ka votuar pro një rezolute anti-amerikane, ministri i jashtëm ka sqaruar se qëndrimi i qeverisë shqiptare në raport me Palestinën nuk ka ndryshuar. Ambasadori jon atje, në mbledhjen e ministrat e jashtëm, bani një fjalim ku kthehet përsëri te 67-a, kërkon përsëri kufit e 67-s, shqiptarim tjetër, vendos kushtet të cilat nuk i ka vendosur as Bashkimi Evropian. Dhe merr pjesë në miraton, se kështu rregulli i miratimit, në sallë, një rezolut thellësisht anti-amerikane, nuk ka një qëndrim të ri nga ana e Shqipërisë. Kemi bërë këtë diskutim edhe për Palestinën OKB-s di me sa për jush. Është i njëjti qëndrim që Shqipëria ka mbajtur në OKB me katër rezolutat Këshillit Sigurimit, rezolutat detyruese që bëjnë referencë tek 67-a. Me lindzimin ton politik në jashtë 100% ma atë të Bashkimit Evropian. Dhe, po ju them, edhe njërë tjetër, thjesht për informacionin tuaj për përkërshëri shkencore, në organizatën e bashkëpunimit islamik nuk votohet. Bushati ka risjell në vëmendje se antarësimi në konferencën islamike është bërë në vitin 92 nga Berisha, e niveli përfaqësimit tradicionalisht ka qenë jo politikë.